Ndërmarrja e shërbimeve publike në Bashkinë e Korçës prej disa ditësh është duke punuar në qytet, por edhe në disa njësi administrative për pastrimin e territorit nga mbetjet dhe inertet. Nga ana e saj janë evidentuar tashmë të gjitha vendet e ndotura dhe po punohet për pastrimin e tyre. Drejtori i kësaj ndërmarrje në Korçë, Albert Nika, tregon se pjesët më problematike janë ato periferike në Korçë përgjatë Unazës, ku qytetarët pa përgjegjshëm hedhin pa kriter mbetje inerte. Gjithashtu sa i takon njësive administrative të bashkisë Korçës, po punohet në fshatrat e Bulgaresi, Drenovës dhe njësi Smollaj, ku sërish janë evidentuar vendet të ndotura. Nika ka bërë edhe një apel për gjithë qytetarët që të kujdesen për mjedisin dhe të mos hedhin mbetjet vende pa vend. Aksionet të tila për pastrimin e mjedisit janë duke u kryer edhe në bashkitë të tjera të qarkut Korçës. Ne jemi në kuadrin e pastrimit të qytetit Korçës, bashkarisht me njësitë administrative. Jemi duke identuar njollat në qytetin e Korçës. Përgjithsisht periferia është problematike dhe jemi në aksionin duke pastruar Unaza e qytetit dhe rrugët dytësore të saj. Vërtet ishte një problematikë për sa i takon plerave në qytet. Njëkohësisht kemi marrë një aksion në njësitë administrative Bulgarec, Drenovë dhe njësinë administrative Mollaj. Aksioni do vazhdojë në ditët në vazhdim, i kemi identifikuar vendet problematike dhe jam marrë masat nga ndërmarrja e shërbimeve publike për të pastruar dhe për të kthyer këto situata në gjendjen e mëparshme. Me që më dha mundësia, unë bëj një apel banorve që të dëgjojmë të gjithë së bashku për të mbajtur qytet të pastër ashtu siç ne na ka ije.